Me rastin e festës së Kurban Bajramit, sot në qendrën tregtare Remall Tetovë u organizua një eveniment kulturor në të cilën u realizua një sfilat mode me veshje nga brendet më të njohura nga butiqet Emona, Mega Fashion, Matstar e tjerë, të cilat gjenden në qendrën tregtare Remall në Tetovë, theksoi menaxheri i qendrës Remall Tetovë Yılmaz Dervişi. Për herë të parë organizojmë një performancë mode, një show ku në bashkëpunim me tre stilist nga vendet të ndryshme, me dizajner të ri dhe stilist, Gjeneta Bilali, Leuart Leka dhe Fashion DNA, blogerat nga Shkupi, të bëjmë një përzgjedhje të veshëve nga butiqeve tona që janë në qendrën tonë dhe për të ndihmuar blerësve tanë me kombinime të ndryshme të gatshme të cilat mund të blejnë dhe të cilat janë pjesë të sezonit vjeshtëdimor 2015-2016. Argëtohemi shumë, është një hap si që thash dhe më herët goxha ambicioz. Por Remalli gjithmonë vjen ndryshe, gjithmonë me risi dhe besoj se kjo është një hap ku duam që të kënaqim blerësit tanë dhe me rastin e Kurban Bajramit nesër të kenë çka të blenë. Sot kishim shansin të prezantojmë trendet e fundit 2015 për vjeshtëdimër, kur kishim përzgjedhje të gjithë brendeve që janë Remall, ku besoj se ishin në prezent dhe i pat kombinimet për këtë sezon. Me këtë rast, promovojnë veshje të cilët qytetarët e Tetovës kanë mundësi të ndjekin gjatë sfilatës dhe po ashtu të njëjtat mund t'i blejnë, të cilat me rastin e festës së Kurban Bajramit i gjeni me zbritje nga 50 deri në 80%.